Përderisa lënda target fortesa për ish-drejtorin e drejtorisë për sigurim dhe kundërzbulim, Sasho Mjalkov ka ndenjur 9 muaj në sirtarin e gjykatësit informues Enver Bexheti dhe është rrezikuar vjetërsimi i saj. Gjykatësi ka zgjidhur lëndë të tjera, madje edhe më të reja të vitit 2022, por jo edhe lëndën për Mjalkov. Kështu ka konstatuar raporti që ka përgatitur grupi punës si Këshilli Gjyqësor. Kako rabota grupa, konstatiraj kje ova sostojba, smetame deka nema obrazloženi pričini za izminuvanje na tolku dolg period od završuvanje na javnata sednica do donesuvanje na odlukata po predmetot KOG-Ж 81/21. I smetame deka so postapuvanjeto во овој предмет од страна на судот се создадени услови за евентуално застарување во оваа постапка. Ме кото веприме ошт бër шкелје сериозе и лиѓет пър процедур пенале влерсојн антарет e Këshilli Gjyqësor, që nga mbajtja seancës publike e deri në marrjen e vendimit kanë kaluar 9 muaj, e mos respektimi afateve për marrje të vendimit është e patolerueshme, thonë nga Këshilli. Megjithatë, sipas raportit, është i pakontestueshëm fakti që gjykatësit i janë dhënë shumë lëndë të vështira, mirëpo nga të gjitha lëndët, vetëm target fortesa ka qenë papërfunduar. Megjithatë, ajo që konstatira raporta grupa e faktot deka od site predmeti od ovoj upisnik koji što mu bile rasporedeni vo rabota na судијата известител, а кои предмети се од ИТЕ карактер, притворски предмети и предмети од висок јавен интерес, единствено КОГ-Ж 81/21 е незавршен предмет. Dinamika e zhvillimit e lëndës është në kompetencë të gjykatësit informues. Për këtë arsye dhe është kërkuar dhe qëndrimi tyre për vonesat e parësuetuara. Si arsye për vonesa janë theksuar komplikueshmëria e lëndës, numri i madh i dëshmive materiale dhe nevoja për më shumë kohë për ekzaminim dhe vlerësim të vendimit të shkallës së parë dhe ankesat e dorëzuara nga vendimi i shkallës së parë. Vo simptomatično e shto vo site izjavi se naveduva deka од денот на одржување на јавната седница, па до денот на донесување на одлуката, членовите на судечкиот совет наведуваат дека на неколку наврати се состанувале заради проучување на предметот, меѓутоа работната група од податоците кои беа доставени од увид во предметот, од списите во предметот, од податоците од АКМИ системот за овој предмет, утврди дека нема запис за состанување повторно на членовите на судечкиот совет. Edhe për antarin tjetër Sasho Gjorgjevski, është simptomatike dhe palejueshme vonesat e shkaktuara pa arsyetim. Станува збор за судии кои што се должни да ги почитуваат законите, конкретно во закон за кривична постапка, точно е наведено како се постапува по предметот од итен карактер. Меѓу другото, точно е наведено дека со конкретни рокови, значи кога се прима предметот, кога се предметот за се дава по овој предмет, се дава приоритет како притворски предмет. Значи, сметам дека во овој дел од за мене чудни причини не може скоро 9 месеци како таму без 2 дена да немаме одлука. Рапорти и Këshilli Gjyqësor на гјукатën апелит është përgatitur që nga momenti pranimit e lëndeve në gjukat, ndarjen tek gjukatësit informues dhe ndërmarja veprimeve nga trupi gjukues që ka vepruar mbi këtë lëndë.